Ministri i Brendshëm Samir Tahiri ishte në klos të qarkut të Dibrës, një nga zonat më të prekura nga motja Carti ditëve të fundit. Tahiri pa nga afër shpërndarjen e ndihmave për familjet në nevojë, kushtet e të ftohtit polar. Po i gjendemi familjeve në nevojë me bazën minimale për ushqime dhe veshmbathje, në mënyrë që të gjithë ata që kanë probleme me kushtet e jetesës për shkak të motit, të mos gjenden të vetëm dhe të mos kenë probleme të rënda në jetën dhe shëndetin e njerëzve. Emergjenca civile në bashkëpunim me forcat armatosura ka nisur shpërndarjen e ndihmave me helikopter në zonat e izoluara nga bora dhe ngricat. Në përgjigje të kërkesave të Drejtorisë së Përgjithshme të Emergjencave Civile, helikopterët e Forcës Aerore kanë kryer disa fluturime për shpërndarjen e ndihmave në zonat e izoluara. Një helikopter Cougar i Forcës Aerore shpërndau paku me ndihmë ushqimore dhe batanie për banorët e fshatrave Arrën dhe Kalis në Kukës. Ndihmat e shpërndara për banorët e këtyre zonave të izoluara prej disa ditësh janë siguruar nga Drejtoria e Përgjithshme Rezervave dhe Materialit të Shtetit. Helikopterët e Forcës Aerore po qëndrojnë në gatishmëri për t'u përgjigjur çdo emergjence dhe në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Emergjencave Civile për shpërndarjen e ndihmave për banorët e zonave të thella. Gjithashtu efektivët dhe mjetet e rënda të forcave të armatosura mbetën të angazhuara edhe në hapjen e rrugëve rurale, që janë ende të bllokuara nga bora.